se në përgjithësi dua të flas në fakt për fatet e njerëzve sot në këtë botë, domethënë je përfallxore? Jo, jo. Çdo njeri ka fatet e tij, e kupton, apo ka gjërat e tij. Gjithsesi ka fatin e vet. Po. Pa kaluar vjeshta, nuk vjen pranvera. Ja, këto janë për shkakun, këto janë fat. Këto shprehje janë fat. Po dimri ku është apo? Na. Më pëlqej shumë të shprehjet e Konfucit. Po le, pa le, shikoj. Atë periudhë që ka thonë këtë ka pas Jupiterin në shenjë. Më fal, ky për këtë po i ka thonë Konfucit këto. Okej. Okay. Atëherë, për njerëzit dhe fatet e tyre, sigurisht diku janë të mira, ngatarrohen, bën. Se me që jemi tek njerëzit dhe fatet, pra ato do flasim, ju bëjt me dije të gjithë, ju që jeni të pasionuar uan të parit, një telenovel shumë interesante, dikur të radio televizionit publik shqiptar, njerëz dhe fate, yes. Rikthehet në kinemat, yes. Shqiptare në 1 nëntor. Yes. Mos haroni të prenotoni bileta, po të shikoni dhe pas ditës të parë. Njerëz dhe fate tashmë në versionin kinematografik. Bukur. E kanë bërë film. Film! E kanë bërë film, e kanë bërë. Bukur. Një produksion interesant i bukur. Ku... Juftoj të gjithë të shkoni të shikoni. Gjendë janë ti që rol bën aty? Kam rolin e Tonit. Toni, burit, po Toni, aty? Toni më vrasin, më plagosin mafiozat. Jore, Luj Mërveni. Pa, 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 pa. Ajde, mër, ajde. Vajza do ikim si staff. Unë, një sekund. Unë dhe operatorët, gazetarët, ju dyja nuk e di, jeni ke këto? Okej, okay, ajde. Njerëz dhe fate. Nga 1 nëntori. Po. Në të gjitha kinemat. Yes.